Mos gadishmëria e Serbisë për të bashkëpunuar me autoritetet e Kosovës për hetimin e sulmit terrorist në Banjsk me 24 shtator të 2023-shit nga paraushtarakët serb dhe në vend të kësaj të lëvdoj autoritetet është krejtësisht e papranueshme. Kështu është shprehur deputeti Bundestagu të Gjerman në pjesë Kristian Demokratëve Knut Abraham. Ai tha më tej se qeveria gjermane duhet i kërkojë Serbisë shumë më fort që të bashkëpunojë plotësisht për hetimin dhe të ekstradojë përgjegjësit si Milan Radojčić në Kosovë. Por më tej për hapja gënjeshtrave për gjoja spastrim etnik dhe program në Kosovë për të cilat nuk ka prova duhet të përfundoj, theksoi Abraham. Ai më tej u shpreh se masat negative të bashkimit evropian ndaj Kosovës duhet të hiqen me njëherë sepse nuk ka asnjë arsye për të mos e bërë këtë. Abraham thot se ndryshe nga presidenti serb Aleksandar Vučić, Kosova ka deklaruar vazhdimisht gatishmërinë e saj, jo vetëm për të nënshkruar marrëveshjen e Ohrit për normalizim, por dhe për ta zbatuar plotësisht atë. Deputeti gjerman tha se për të siguruar paqen afatgjatë në rajon, të drejtat e të gjithë qytetarëve, veçanërisht të pakicës serbe, duhet të forcohen brenda kornizës së kushtetutës Kosovës. Ai theksoi se po ashtu antarësimi i Kosovës në Këshillin e Evropës është një hap i rëndësishëm në këtë drejtim. Abraham thotë se perspektiva e Bashkimit Evropian për Republikën e Kosovës aktualisht është një premtim bosh. Sipas tij, Bashkimi Evropian dhe qeveria gjermane prej një viti kanë injoruar kërkesën e Kosovës për antarësim në Bashkimin Evropian, të dorëzuar me 15 dhjetor të 2022-shit. Nëse qeveria gjermane dhe Bashkimi Europian janë serioze, duhet t'i ofrojnë të gjitha vendeve në rajon perspektivën e antarësimit në tregun e përbashkët të Bashkimit Evropian sapo të plotësohen të gjitha kushtet. Kjo mund të ndodhë brenda pak vitesh dhe t'i shërbejë vendet me në pritje me reforma dhe një hap të ndërmjetëm tërheqës në rrugën e tyre drejt antarësimit në Bashkimin Evropian, theksoi deputeti i Bundestagut gjerman Knut Abraham.